Pas vendimit të Komitetit Teknik të Ekspertve, sot maturantët janë rikthyer për të zhvilluar mësimin fizikisht në shkolla, duke respektuar protokollin anti-Covid. Ndonëse mësuesit u lajmëruan me vonesë për rikthimin e nxënësve në shkolla, thonë se mësimi ditën e parë shkoi mirë dhe nuk patën probleme me mungesat. Që në paraqitje, masat anti-Covid si që kanë qënë, kalimi të këtyneli i nxënësve, disinfektimi duarve, matja e temperaturës, pastaj futja në klasë të ndarë në dy grupe, në distancë brënda në klasë dhe pastaj ora e mësimit normale. Mësuesja Majlinda Lipo, në gjimnazin Ismail Qemali, tregon se maturantët ndahen në grupe dhe zhvillojnë mësimin me një turn nga ora 9 deri në 11 paçerek, kurse sot mësimi nisi me përsëritjen e lëndëve. Neve filluam orët e para patjetër me përsëritje për ta rilidhur, domethënë ku e kemi lënd dhe për të vazhduar më tej me programin me mësimin e ri. Dhe na bëri përshtypje që nxënësit ishin goxha mirë të ingranuar dhe me përsëritjen do të thotë që ja kishte fletur dhaj mësimi online. Maturantët kanë filluar të përgatiten edhe për provimet e maturës që startojnë me datë 3 qershor dhe përfundojnë me 15 qershor. Ata vetë shprehen se rikthimi në shkollë ishte i nevojshëm. Shumë mirë, kjo ishte gjëja e duhur për të bërë dhe jemi të lumtur që u kthyen përsëri në shkollë. Kishte shumë vështirësi online, edhe mendoj se ishte gjëja e duhur. Prandaj edhe u rikthyem në shkollë për pjesën e provimeve të maturës. Po më mirë shkollë, po të paktën provimet na i bëjnë më të lehta të paktën provimet e maturës. Si po i prisni këto provime? Me stres, me thon drejtën. Sot shumë mirë me thën drejtën, pasi online nuk kemi kuptuar asgjë, personalisht flas. Pak i nervozuar thën drejtën, sepse ishim mësuar duke qëndruar në shtëpi gjithkohës edhe më duk pak e çuditshme. Më mirë, sepse të paktën kuptojmë edhe mësimin më mirë, më qartë, se online dikush nuk futet, dikush nuk ka mundësi, drita, jo interneti. Për më tepër se një muaj e gjysmë, nxënësit që bëjnë pjesë në 10 bashkitë që konsiderohen zona të kuqe, kanë bërë mësimin vetëm online, por maturantët që në ditën e parë të rikthimit duket se nuk e kanë harruar sjelljen e mëparshme, sapo dalin nga obori i shkollës, nisin grumbullimet mes tyre.